Ora shënonte 6:10 minuta e mëngjesit të së hënës kur tre persona të maskuare me armë kanë bërë prit para derës së shtëpisë Shefqet Muçës në rrugën e Bilbilave në Korç. Synimi i personave të maskuar ishte të grabisin Muçën i cili punonte si kambist. Por jo gjithçka ka shkuar siç ata e kishin menduar. Vetë Muça, por edhe familjarët e tij kanë nisur duke u përleshur me grabitësit. Edhe pse në nënkërcënimin e armës, Muça ka arritur që të kap një nga grabitësit i identifikuar si Agim Çaçi nga Durrësi dhe pas një përleshje fizike me të, ai është arrestuar nga policia. Përleshjet fizike dhe mbajtjen e armës edhe në rrugicat të lagjes e dëshmojnë edhe fqinjët e kambistit. E kishim poshtë po e mbani ande këte, po armë kishë se i pare shokja, që kishin të rëgur pistoletën, ose e qoj ose vëram, këta nuk e lëquen. I tha vëra, i tha po nuk e lëquen. Dy grabitësit e tjerë janë arratisur me një çantë me para bashkë me një person tjetër, që mendohet se po i priste me makinë, dërsa shifrat e grabitëra dyshohet të jetë 100 milion lekë. Kambisti bashkë me të birin dhe një nga grabitësit ndodhe në spital pasi kanë marrë plagë nga përleshjet fizike. Si pas familjarve, kjo është hera e katërt që kambisti Muça është grabitur. Pakor pas ngjarjes, si pas informacioneve jo zyrtare, është shoqëruar edhe një person tjetër që mendohet të ketë lidhje me ngjarjen.